بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Jemi duke shpjegu temën cilën autori kitabut të hikë të Allahum Shëroft e ka titulu me emrin Babu ma gjaa fi të aglidhi fi men abed Allahe inda kabri rajulin salih. Tema cila fletë rrët argumenteve që kanë ardhë dhe janë transmitu për atë person, po që në qërtimin e ashpër, për atë person i cili e adhuron Allahun të varë i njeriu të devotshëm, të varë i njeriu të mirë. Fe kejfe i edhe abedehu, thotë autore, si është puna nësë sikur të adhuron të vetë atë person. Po vetëm se e adhuron Allahun të varë i ati vdekurin, po njeriu të devotshëm, ka ardhë qërtimi ashpër për Allahut subhanahu. E si është gjendje siguraj të adhuron të vetë personin e vdekur, se të varosër qështë. Edhe kemi arte hadisi, ose argumenti i fundit, se e ka sjellë autorin këtim, e që është hadisi që transmeton Imam Ahmedi, pra autorin thotë Wali Ahmede, i sendin dhe gjejitin. Imam Ahmedi transmeton me zinjir të mirë, pra të saktë hadisit, an ibn Mes'ude, an ibn Mes'udin mërfuan, prej ibn Mes'udit, radiallahu anhu, mërfu. Po hadithi është mërfu. Hadithi mërfu është, po në arabisht i thojnë, ma usnë dhe ilën nëbi. Hadithi i cili atribohet pejgamberit, sallallahu anhu. Po hadithi është i sakt edhe, është fjallë pejgamberit, sallallahu anhu, pra nuk është fjallë i bin Mesudit. Mirë po është për fjallëve, ose hadithëve të pejgamberit, sallallahu anhu. Që ka thonë, Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtë hadith thotë inna min shirari nasi men tudrikuhum as-sa'a wa hum ahya. Njerëz më të këqij janë ata që i arrin kiameti duke qenë gjallë. Po ndodh kiameti mbi ta. Edhe vazhdo thotë wal ladhina yattakhidhuna al-qubura masajid. Dhe ata që varet i shndrojnë xhamia. Po këto dy grupe janë njerëz më të këqij te Allahu subhanahu. Ata mbi cilën ndodh kiameti, pra i arrin kiameti duke qenë gjallë. Edhe ata që varët e ty, varët e njerëzve, ishtë ndrojnë në gjamia, pra në vend adhurim, vend ku i kryin adhurimet e tyre. Këtë hadith, thot autori Warawahu Ebu Hatim, fi sahihi, thë gjithashtu transmiton edhe Ebu Hatimi në sahihun e tina. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot se këta inna min shirarin nas, për njerëzve më të këshin, fjale shirar, po shumë si fjale së shërë. E shërë, dhe thot personi i keqë, ose ma i keqë, ka se kjo është folje që të regon superlativ. Po për njerëzve më të këqi, të Allahu subhanahu wa ta'ala, është ai që janë këta dy grupet njerëzve. Kjo në jemë me kuptu se njerëz dalojnë saj për këtë shërët. Po disa janë njerëz më të këqi, e disa janë më pak të këqi. Dhe një kosisht njerëz dalojnë dhe saj për këtë hajret, mirës. Po disa janë më të mirë, e disa janë edhe më të mirë. Po, që është të Allahu subhanahu wa ta'ala në surën Ali Imran, në ajetin 162, hum darajatun inda Allah. Ata janë, po besimtarët janë shkallë ndryshme të Allahu subhanahu wa ta'ala. Disa janë shkallë më ngritur të Allahu, disa janë shkallë më të ulët. Wallahu basirun bima ya'malun, thotë Allahu subhanahu wa ta'ala e sheh ose është shikues i çdo gjë që veprojnë ata. Allahu subhanahu wa ta'ala e sheh çdo gjë që bëjnë besimtarët. Për shembull, nëse e marrim sasinë e veprave tona, ai që i fal 2 rekate nuk është siguraj që i fal 4 rekate. Ai që i fal 4 rekate është më ngritur te Allahu subhanahu taala. Po shkoll më të natë, është më i mirë, më hajër. Nëse e marrim pasaj mënyrën, ai që fal namazin duke qenë i përulur, duke qenë i koncentruar, i nështruar ndaj Allahut subhanahu taala, duke pas zemrën prezente namaz, po ju duke e pas mendjen diku tjetër. Është më i mirë se ai i cili është i pavëmendshëm namazin e tij. Pa gjatë namazit, pa shumë pak i kujtohet Allahu subhanahu wa ta'ala, ose nësa shumicën e namazit e kalon duke mendurë dhe qështjeve të njës. Po është ose i përket lojit. Farzët, pra obligimet, janë më të vlashme se sa në filet, veprat vullnetar. Po është loj i namazit, pra loj i adhurimit, i namazit se adhurim, është më vlashme të Allahu subhanahu wa ta'ala, se sa loj i adhurimit, ose i sadakas, pra loj i sadakas i adhurim. Nga se i veprave më të mira trupore, me cilat i veprojmë me trupin ton, cilat i veprojmë me gjymtyr tona është namazi.
Falloi i namazit që adhurim është për vepra më e vlefshme ose vepra më e vlefshme te Allahu subhanahu wa taala. Edhe për këtë gjë tregojnë argumentet e Kur'anit dhe Sunetit dhe kjo është mëdhëbi e Ahlus Sunetit. Po mëdhëbi i Ahlus Sunetit dhe xhamatit është që veprat dallojnë te Allahu subhanahu wa taala. Veprat dallojnë te Allahu subhanahu wa taala. Madje i akidës të hlesunetit është edhe imani dalën prej një personi një person tjetër. Po dikush mundet më pas imanin më të lartë, më të fort, dikush tjetër mund të pas imanin më të të. Ma dje na vetën ndjejmë, vetën tonë që imani jonë nga një arësht maj fort, nga një arësht maj të të. Po e vrejmë dalimin në vetë vetën tonë që nga një arësht imani jonë është maj ngritur, maj lartë, nga një arësht maj ullët ose maj të të. E si mështë këtë dalim pasaj për personin, person. Po pa dëshim që e akidës e lësonetit është që imani i njerëzve dalën. Po, disa e kanë imanin më të fortë, disa e kanë imanin më të dobët. Po, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po thotë që njerëz më të këqij janë ata alladhina tudrikuhum as-sa'a, ata që i arrin kiameti. Po, ndodhja e kiametit. Kiameti në tekste, po në Kur'an edhe në hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që shpeshohen këtë hadith, quhet as-sa'a. Esa është një qast i kohës, një orë, ora ose qasti, ku ndodhë diçka. Edhe kështu, kiameti shuën për arsye se në gjuhën arabe esa, i thuët gjitha që është e madhore që e godet njerin, po një fatkeqësi e madhe, ose gjëma e madhe që e godet njerin, a e quët esa. Po shumë dhe se e godet një fatkeqësi, arabe thonë hadi hi esa tuke, kjo është ora jote, ose qasti jote. Ku të ka godit kjo fatkeqësia e madhe, ose kjo gjëmë e madhe. Prandaj edhe kiameti quhet sa'a, nga se do thotë është gjëmë e madhe, pro shkatrohet i gjithë universit, ketë kjo kozmos. Edhe kjo në ndodhë për t'i flyet surit herën e parë. Pra edhe kur vdesin gjithë njerës, përveç atyre që dëshiron Allah subhanahu taala me mbil gjatë. E kjo është përmend në surën Zumër. Allah subhanahu taala thotë, ونفخ في الصور فصاعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. Kur të frihet surit, atë çdo kush që është qiellin tok do të vdes. Përveç atyre që dëshiron Allah subhanahu taala me mbet gjallë. Proces për një herë do të vdesin kur të frihet surit herën e parë. Pra, kjo është hera e parë kur Israfili i frynë surit. Atë çdo gjë që është gjallë, qiellin tok vdes. Por është atyre që Allah subhanahu taala dëshiron mos me vdekë, çuçi po ka thënë këtë ajet illa men sha Allah. Po disa prej gjallësave ose prej krijesave që jetojnë besin pa vdekje. Pastaj Allah thotë thumma nufikha fihi ukhra, fa idha hum qiyamun yanzurun. Pastaj i flyet surit edhe një herë. Dhe ata ngjallën, po dalin prej varrove edhe presin. Po presin gjykimin Allah subhanahu taala. E kjo është fryerja e ringjalljes. Pra e para, kër ndo ndohë kiametin, e do të vdesin këtë gjallësat, është fryrja e vdekjes, pa që fryrën surë. Përse e dyta është fryrja e rinjallës. Po kër Israefës, Israfili, i fryrën surit për herën e dytë, edhe pasaj njerës dalin për i varë e tyre gjallë, duke e pritë, pra, gjykimin e Allahus. Fe i dhahun këjamun janë dhurun, thëtë Allahus, ata dalin gjallë në kam, edhe duke qëndru, duke pritë. Po këto, kjo të regon fushin e madhe të Allahot, subhanu wa ta'ala. E disa djetarë e kanë mendimin që është edhe një fryrje tretë, po që Allah, subhanu wa ta'ala, përmenë në fund surës Naml. Po të vajau me jun fëkhu fi suri, fëfezi a men fi semawati, a men fi l'arde, illa men sha Allah. Të ditën kër të fryrje suri, edhe do të friksohet gjdo kush. Po kam i kap frike madhe gjdo kënd që është qejë edhe në tokë. Por e që ati që dëshiron Allah subhanahu taala mos me përfshi kjo frikë. Po disa dietarë ka thonë kjo është një fryrje tretë që quhet fryrja e frikës. Po këtë mendim e ka pasur edhe Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah dhe disa tjerë. Po ka thonë që janë gjithsej tri fryrje. Po fryrja e frikës, kur kanë u friksuar çdo kush që është në tokë, pasaj fryrja e vdekjes, edhe pasaj fryrja e ringjallës. Kurse disa dietarë tjerë kanë mendimin se janë gjithsej vetëm dy fryrje, jo më shumë. Po fryrja vdekjes, e cila përfshin edhe fryrjen e frikës. Po momente kur i fryhet surit, ka më friksu çdo kush që është sjellën tokë, po
që është gjallë në atë kohë edhe pasaj kom, si rezultat kom e vdekë për asaj frikë. Po pas frikës, vdesin. Po pas frikës madhe që i ka plënë, pasaj vdesin. Edhe pasaj është frirja, tjetër pra që rinjallën. Pra ata cilët janë prezente edhe dëshmojnë këtë frikë, këtë marë kështë madhe që i ka plënë njërës. Pra që është frirja e vdekjes, e që disa djetarë në thonë është edhe frirja e frikës, këta e njërës ma të këshita Allah subhanahu. Edhe këtu nuk përshien besimtarët. Nga se besimtarët vdesin para kësaj. Besimtarët vdesin para se mi u fry surit. Qërë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la taqumu sa'atu wa fil ardi man yaqulu Allah Allah. Nuk do kiameti përderisa në tokë ka njerëz që thonë Allah Allah. O përderisa ka në tokë njerëz që përmendin Allahun subhanahu. Atëherë nuk do kiameti. Nga se dhikri përmendja Allah subhanahu taala është jetë për tokën. Po jep jetë, jep gjallëri tokës. Edhe për derisa përmenet Allah subhanahu taala atëherë vazhdon ekzistencën këtë tokë. Po përmani Allah subhanahu taala tauhidi që shkon disa transmetime të tjera përderisa kanë tokë njerëz që thonë la ilaha illallah. Është ajo që e gjallëron edhe mban jetën këtë tokë. Në momentin kur kjo humbet, kur kjo nuk ekziston më, atëherë i përfshin banorët e tokës, po edhe qiellit, që do thotë i përfshin shkatërrimi. E ashtu pra ndodh kjo vdekje përgjithshme, po që i përfshin çdo kënd që është qiellin e tokë. Këto pejgamberi sa ose këtë hadithin që është me neve, po thotë njerëz më të këqij të Allah subhanahu taala janë ata që i arrin kiameti duke qenë gjallë, wa hum ahya. Këto mundet dikuj me linë një paqartësi. Ajo është se në hadith tjera, për tjera është hadithi që e transmitojnë Bukhari dhe Muslimi, për pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është që ka ardhë, pra pejgamberi sa më ka thonë, la tazalu ta'ifatun min ummati 'ala al-haqq dhahirina la yadurruhum man khadhalahum wa la man khalafahum qabla wa la hatta yati amrullah. Po vazhdimisht një grup i ummetit tim ka më qendruar, do thot të kapën fort për të vërtetës. Po kanë qenë triumfues nga dhënjës me të vërtetën. Edhe askush nuk ka mundësi më dëmtu. Më dëmtu ata. Ata cilët ja u kthejnë shpinën, ata cilët i kundërshtojnë nuk kanë mundësi më dëmtu. Edhe thot ata kanë më vazhduar me qendruar këtë gjendje derisa të vjen urdhni i Allahut në disa transmetime hatta të kumë sa'a, derisa të ndodhë kiameti. Kurse këto pejgamberi sa më hadithin që është më neve po thotë që kiameti ndodhë me njerëz më të këqij. Atë qysh bëhet harmonizimi mes këtyre dy haditheve? Po kuptimi këtij hadithi fundit është se ata jetojnë deri afër kiametit. Mirë, po ndodhja e kiametit nuk i përfshin ata. Nga sa ata vdesin më herët qysh kanë ardhur hadithe tjera që e veçojnë këto. Po kjo është hadithi i përgjithshëm. Mirë, po ka hadithe tjera që e veçojnë në pyetjen është se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka treguar se para kiametit Allah subhanahu taala e dërgon një erë të lehtë, një puhi, një erë të lehtë e cila ia merr shpirtin çdo kujt i cili ka në zemrën e tij iman vetëm sa grimca, do të thonë shumë pak iman. Pastaj do thotë ndodh kiameti me njerëz më të këqij që kanë jetuar në fytyrën e tokës. Pra si mëshirë për Allah subhanahu taala është si besimtarët nuk e përjetojnë frikën e madhe të fryrjes surit. Po ashtu do thotë edhe ndodhin e kiametit. Pra këta janë një grup. I njerëzve më të këqij janë ata cilët i arrin kiametin. Grupi i dytë thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Walladhina yattakhidhuna al-qubur masajid." Janë ata cilët varët e shndrojnë në xhamia. Në vend ku e kryjnë namazin e tyre. Po në vend adhurim. Edhe këta janë për njerëzve më të këqij të Allahut subhanahu teala. Pra ata cilët falen brenda varrave, brenda varrezave. Ose ata cilët falen drejtim të varrave, pra varrët i bojnë si kibla. Ose ata cilët falen për mbi varrë. Ose ata cilët ndërtojnë xhamia edhe faltore për mbi varrë. Qysh e kemi shpjegu, thonë, për ndërse të kalume që kjo, këto kuptime përfshihen në hadithën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, hadithe tjera që kemi përmend ndërse të kalume që dikush e shëndron varrën ose varrezën në xhami, pra në faltore i fshin to këto kuptime. Pra ai që falet mbi varrë, e që kemi thonë është kuptimi më i keq, ose vepra më e keqe, më falë për mbi varën e dikuj, ose ajë që falë në drejtim të varët, ose ajë që falë të varë e dikuj, ose ajë që ndërton mbi varë, pra ndërton një faltore, një vend ku i kryen adhurimet e tij. Ta e një smak të shita Allah, edhe kjo kuptim, ka, është transmitu mënyrë më të vatë të rëpi pejgamberit,
Kanë hadithet janë më të vatër, janë aqë shumë të akanarët për pejgamberit sallallahu sa që kjo është një qështje njohër do më zëshmërish për festina. Po tekset, hadithet që kanë fonë këtem janë aqë shumë të, sa që është njohër, njërë do më zëshmë që këto e ka fonë pejgamberit sallallahu sa është një qështje që do të me di qdo muslimon do më zëshmërish. Që është e ndalume, do thot, mi krya adhurimet të këvarët. Kjetë këto pejgamberit sallallahu sa me ka pos prej dhëmshurisë që e ka pos, o mshirës dhëmshurisë që e ka pos ndaj umetit tina. Po njëkohësisht edhe frikën e madhe që e ka pas, në mënyrë që kjo rrugë ose kjo vepër mos më kon rrugë mjat që i dërgon pasaj deri te shirku. Po më bë shirk mi adhuru varrët ose mi adhuru të vdekurit që janë brenda varrëve. Qysh ka ndodhur e njëjta gjë me krishterët edhe hebrejt. Pasi që kanë ndërtu faltorët e tyre përmbi varrët e pejgamberëve dhe njerëzve të devotshëm që kanë qenë prej popullit tyre, më vonë kjo i ka dërguar dhe i ka shudër atë sa që kanë filluar me adhuru vend të Allahut subhanahu wa taala. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po thotë se këta janë një më të kësi të Allahut, edhe pse këta nuk në këtë hadith nuk po thotë se këta i adhurojnë ata vend të Allahut. Vetëm mirë po vetëm për faktin që adhurojnë Allahun, te varret e tyre janë njerëz më të kësi të Allahut. Vetëm për këtë fakt. Do të thotë varret ose varresat i ndrojnë në vend të adhurim. Vend ku i kryjnë adhurimet e tyre, namazet e kështu me radhë. Vetëm për shqita janë njerëz më të këqij te Allahu subhanahu teala. Pse? Nga se këta e kanë vepruar në rrugë, e kanë ndjekur në rrugë, e kanë ndjekur në mjet, e kanë bënë vepra e cila dërgon te shirku i madh. Edhe vetëm për këtë ata llogaritën si njerëz më të këqij te Allahu subhanahu wa taala. Nga se në Islam është parim, po është rregull që mjetet e marrin gjykimin e objektivit. Pra edhe pse janë nivel më të ulët se sa qëllimi, se sa synimi, objektivi mi po e marrin gjykimin e tyre. Për shembull, nëse një gjë është haram, atëherë gjitha rrugë që shkojnë deri te ajo është haram në Islam. Pra e marrin gjykimin e asaj çështje, asaj gjë. Nëse një gjë është obligim, atëherë gjitha rrugët që dërgojnë ty drejt realizimit të asaj gjëje bën obligim të Allahut subhanahu. Edhe në këtë mënyrë do thotë, nëse një gjë është shirk, atëherë gjitha rrugët që shkojnë deri te ajo llogaritën prej shirkut Allahs në Allahun subhanahu wa taala. Prandaj këto e vrejmë se adhurues të varrëve i kanë refuzuar këto hadithe të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ata nuk i kanë pranuar ndryshe veçse duke i hedh ato për muri ose duke i hedh pas shpinës së tyre. Ja duke mos i pranuar këto shilla dhe këto paralajmërime dhe këto çortime tashme për pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe kanë shku do thotë deri aty saqë kanë vazhduar dhe i kanë adhuruar dhe të varët e pejgamberve, apo varët e njerëzve të vëqëm. Pra ata, kanë bërë preashtim dhe kanë thonë që këto hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk është fjala për varët e pejgamberve, apo njerëzve të vëqëm. Mirë, po për varët tjera të njerëzve të zakonëshëm. Që që ka thonë, lejohet me adhuru Allah, ose me falë Allah, në drejtim të varëve të pejgamberve, ose tek varët e pejgamberve, apo njerëzve të vëqëm. Po nuk ka dyshim. A i cilin zënë këto hadithë dhe ka pak imane në zemën e ti, e vrenë se kjo është kundërvënje dhe kundërshtim direkt i fjallet Allahot dhe fjallet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kjo është njështë si përse fjallet e hebrejve kur kanë thonë se mi'na wa asajna, i dëgjuam urnët Allah subhanahu taala, mirë po, më katuam, pros nuk i bindëm i urnët Allah subhanahu taala. Njëte në kam vëpruvë dhe këta. Po kjo është ajetin surës Nisa ajeti 45. Kështu i përshkunë Allah hebrejt, edhe kështu do thotë në këtë gjendje kanë rrallë disa cilët i atribuohen ti umeti. Po thonë se mi'na wa asajna, na po i dëgjojnë ato hadithe, mirë po, nuk po i bindemi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nga se edhe më herët i kemi përmend hadithet ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka mallku ata cilët varrët e pejgamberëve dhe njerëzve të devotshëm i shndrojnë në faltore. Që është kanë hadithën e Aishës radhiyallahu anha dhe të tjerëve, do thonë hadithe të tjera që i kemi përmend derisa të kaluam. Po për të sa varët e pejgamberit dhe njerëzve do të shumë pejgamberi sa me kanë ndaluar që shndrohen në vend falje. Edhe kanë mallkuar ata cilët do të pranojnë, atëherë varët e tjerëve në do të thonë në mënyrë më parsorë hyn në këtë ndalesë. Po për të sa është ndaluar me që varët e pejgamberit mi shndrohen faltore ose njerëzit do të shumë atëherë të tjerë është edhe më parsorë që të jetë ndaluar. Atëherë këto e shohim se sa është
çfarë kundërshtimi të madh dhe kundërvënie të madhe kanë bërë ata cilët i adhurojnë varret ose të vdekurit krahas Allahut subhanahu teala. Çfarë kundërshtimi të madhe kanë bërë Allahut edhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Po duke interpretuar këto hadithe me interpretime tjera, jo me ato që e ka pasur për qëllim pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Po i kanë bërë leju me ato gjëra të cilat i kanë ndaluar pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Madje edhe ka mallkuar ato cilë vepron atë. Mirë, po kjo është çështja e atyre që adhurojnë tjetër për Allahut subhanahu teala. Që është përmenë Allah në surën Kasas, në jetin 50, thot, innema jetë të biru në ahuahum, ata i ndjekën thjesht epshet, tekat e tyre. Wa men adallu mimmen i tebe a hawahum, thot, a ka njëri më të hungur se sa i cili ndjek epshën e ti, tekat e ti, egon e ti, bi gajri hudën min Allah, pa pas uzim prej Allahot. Po thjesht aje që e dëshëran e vepran, e pëse uzimi Allah subhanahu teala është kundërshtim ta. Inna Allah e la jehdi l'kaume dhalimin, thot, vërtet Allah nuk ka uzim, po plen zullum qarë, po që i ban zullum vetës, duke po shirkë edhe kufër Allahot, subhanahu wa ta'ala. Pra të përshohem që me gjithë këto paralajmërime edhe qërtime tashme për pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ata cilët i adhurojnë varret apo të vdekurit, nuk e kanë ngritë kokën lartë edhe si kanë pranu këto hadithe për pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Por kundrazi ata kanë menduar se kjo vepër e tyre, pra adhurimi Allahot, tek varret e njerëzve devotshëm, apo adhurimi vetë njerëzve, vdekur për njerëzve devotshëm e kështu me radhë është për veprave që më shumë ti të afrojnë te Allahu subhanahu. Kjo është kështu besojnë ata. Kjo është akidia e tyre. Kurse kjo është vepra që i largon më shumë ti prej Allahu subhanahu, ai përzen për mëshirës edhe faljes të Allahu subhanahu. Edhe ajo që është e çuditshme është se ka prej atyre që pretendojnë që janë dietar, pra që kanë dije fetare, dije islame, për këtë umeti edhe nuk i refuzojnë apo nuk i kundërshtojnë këto gjëra. Nuk i kundërshtojnë këto vepra të këqija. Bile nga një herë ndodh që edhe i shohin se vepër e mirë. Edhe i nxisin njerëz që me veprua ato. Prandaj këtu e shohim se sa i madh është gurbeti i Islamit, pra Islami me cilën ka ardhur Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Sa i huaj është ai Islam ai fe me cilën është dërguar Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Po këtu po e shohim se këto kohët e fundit e mira është kthy edhe konsiderohet e keqe. Kurse keqja e mirë. Suneti llogaritet bidat. Kurse bidati llogaritet sunet. Edhe në këtë rrugë ose në këtë gjendje rritet i vogli edhe plaket i moshuari. Po vazhdon deri në fund të jetës tina në këtë gjendje. Po këto e kuptojna edhe atë përshtatjen e këtij hadithi me temën cilën e ka sjell autori. Qase hadithi po përmend se njerëz më të këshin te Allah subhanahu teala janë ata cilët e shndrojnë varret në xhamia. Po kemi thonë që vetë fakti që njeria synon këtë gjë, pra ka për qëllim që ne varë me shëndru një vend ku i kryen adhurimin e ti, kjo e bën për njerëzve më të këqij të Allahut. Veç kjo qëllim, veç kjo synim e pas, që ne varë me bo vend ku i kryen adhurimin e ti. Këto e bën ato për njerëzve më të këqij të Allahut, subhanahu wa taala. Pra, vetë fakti që ai shkon adhuron Allahun tek varri filanit, çdo është ka qenë i devotshëm apo ka qenë pejgamber apo ka qenë dietar apo ka qenë i devotshëm, do një musliman i mirë gjatë jetës tina, këto e bën ato për njerëzve më të këqij të Allahut subhanahu teala. Atëherë si është gjendja me atë i cili i drejtohet adhuron derat pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Sepse realiteti është se njeriu nuk ka mundësi fare me shkuaj te varri pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që me adhuru Allahun tek varri i tij, shojmë se ruan derisa të kalojmë. Po që varri pejgamberit është i rrethuar me tri mure. Nuk ka mundësi askush me posçasje, mu afru deri te varri pejgamberit son që me adhuru Allahun atë. Mirë, po çysha e adhurojnë ata pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ose çysh e bajnë ato si të adhuruar krahas Allahut bos takides besimit, bindjes që kanë zemrën. Pra edhe prej larg e adhuron pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ose e lut pejgamberin sallallahu alaihi wasallam e thirr, pra e lut, ashtu çysh muslimanët e thirrin edhe lutën Allahun subhanahu. Po këta e bojnë njëtë në gjithë që kanë bo mushrikt e gjahiljetit, propagandë që kanë jetu në periudhën e ignorancës para islamë, cilët i kanë adhuru me lektë, edhe pëse si kanë po heqë. Po i kanë adhuru me lektë me në të Allah, subhanahu teala, i kanë lutë ata, i kanë thirë. Njëtë në njërë e bojnë edhe kjo, edhe pëse nuk ka qastje, nuk e shë fare varën e pejgamberin, sa mirë po e lutë prej s'largu edhe thretë prej s'largu pejgamberin, sallallahu alaihi wasallam. Njëtë është ata cilët, do thot varët e evlijave, pra njerëzve të devotshëm,
i marrët si të adhuruar vend të Allahut subhanahu wa taala. Pra këta janë njerëz më të këqij të Allahut subhanahu wa taala me përshkrimin që pia bën vetë pejgamberi sa ose në këtë hadith. Po edhe në hadith e tjera që është thamë edhe më lart pejgamberi sa ose mi ka mallku ata të cilët do thotë një varr pavarësisht se ku është ai varr është ndrojnë në xhami ose në vend të adhurimit. Por edhe pse nuk e adhuron vetë personi, mirë po vetë fakti që ka shkuar edhe adhuron Allahun tek ai varr, kjo hyn në mallkimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atër, që shka thonë autore fekej fe i dhe abedu, atër si është gjendja, ose si do të ishte qërtimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sikur të shetë të dikon që adhuron dëvdekurin apo varin e ati dëvdekurin. Pra qërtimi do të ishte shumë ai ashme për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra dhe gjendja këti personi shumë ai keqe dhe ma rante Allah sallallahu alaihi wasallam. Andaj ne lusim Allah sallallahu alaihi wasallam që me na shpetu edhe më narujt prej shirkut dhe për çdo rrugë, për çdo mjeti që dërgon drejt të shirkut. Prandaj, na duhet prapë të meditu në këto hadithe që kanë ardhur pejgamberit sa ose këtyre haditheve me persiat, edhe njëkohësisht me pas se sa shumë u përhap kjo gjë në vendet islame. Pasi ndërtojnë kupolla, ndërtojnë tyrbe për mbi varrë. Edhe do thotë, se sa shumë njerës cilët i atribuohen islamit, e thonë vetës musliman, i madhrojnë këto vende. Ma dje i adhrojnë vend të Allahu, subhanu ta'ala. Edhe i shonë që kjo është vepra ma mirë që i afrën të Allahu, subhanu ta'ala. Ma dje i orientojnë njerës të i ozojnë që me bo këtë vepër, ose këtë, do thotë që zemrët e tyre mu lijet për të vdekurit, jo për Allahu, subhanu ta'ala. Edhe pasaj vazhdojnë dhe përmendin hiqajete, pro tregime, gjata, ku tregohet se si, do thot ata që evliat që janë vdekur ato ju kanë përgjigjë lutjeve të atyre që ju kanë drejtuar me lutje apo ju kanë ndihmuar, ju kanë për, do thot i kanë shpëtuar apo i kanë shëruar pismundje, i kanë furnizuar me fëmijë kështu më radh. Po gjërat që do thot nuk janë sakta. Prandaj çështë sa më lart këto na bota e çon neve se sa i madh është gurbeti. Pra Islami, sa i huaj është Islami me cilën ka ardhur pejgamberi sa son kët kohë, po an kohë para kësaj na do thot mas kohës të tre shekujve ose katër shekujve të ardhme. Si është gjendja kur njerëz do thotë thonë që kjo vepër është e lejuar, madje shkojnë deri aty sa të thonë kjo është vetë tauhid. Ohon tauhidi i Allahut subhanahu teala është kur ti shkon edhe adhuron Allahun te varri i dikujt apo adhuron vetë vdekurin. Madje nëse dikush ndal edhe kundër përgjigjet aty ose refuzon veprën e tyre, ata e akuzojnë që kjo nuk ka një hori, kjo nuk dim, nuk ka të kuptuar të fes. Edhe pse ai thirr te Allahu, kurse ata po thrasin në zjarrin e xhenemit. Prandaj lutim Allahun subhanahu wa taala prap që më na shpëtuë dhe më na rujt prej shirkut, pa me çdo rrugë që shëtson drejt shirkut. Pastaj na duhet me ditë se dietarët e islamit kanë ixhma, kanë konsensus që është ndaluar me ndalu, është ndaluar me ndërtu mbi varrë. Po është haram, është ndaluar me ndërtu mbi varrë. Edhe kanë konsensus që është obligim që çdo gjë që është ndërtu mbi varrë të rrafshohet, do të shëmbet. Nuk e u bazuam këto hadithe të sakta. Hadithe që janë të sakta dhe qarta dhe që nuk kam si askush që me akuzu saksinë këtyre haditheve. Ne po i përcjellim fjalët e disa dietarëve më harxhur. Po që kanë qenë, kanë jetu në fillim të islamit, edhe që do thotë fjallë të tyne, ose këta e në prej imamave të medhebeve, që kanë jetu para kohës Muhammed ibn Abdul Wahhabit, Allah më shërohën, do thotë, Allah më shërohën gjithë. Po që shkime thonë e maharët, qëllimi është me smigu se, edhe me sharu se, Muhammed ibn Abdul Wahhabit, Allah më shërohën nuk arme di shkatrej, po na i kanë jek rrugën e djetarët më hershëm, po nuk arme di shkatrej në fejnë islam. Allah më harë dietarët i kanë ndalu këto gjëra, ai kanë tregë vërtet. Prej tyre është Ibn Qudame, Abu Muhammad Ibn Qudame, imam i njohur i hanbelive, Allah më shëroft, i cili do thotë ka libra shumë ta që ka shkruar në Islam, thotë wala yajuzu ittikhadhu al-masajid 'ala al-qubur. Nuk lejohet që më ndërtu xhamia mbi varre. Lian an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qal, nga sa thotë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thonë la'ana Allahu al-yahuda wan-nasara. Allah i ka mallku hebrejt edhe të krishtarët. I të khadu kubura në bjahim e sajgjit. Nga sa ata i kanë shëndru varët e pejgamberëve tyre në xhamia, ose në faltore, vend ku i kanë kryo adhurimin. Ju hadhir ma sanë u, për mes të në fjallëve,
Pejgamberi sa më ka të regë vrejtën umetit ti, pe i veprës që kanë bo umetit e mahershme. Pasaj vazhdo në thotë, wala inna, wala anna të aksis al kuburi bis salati indaha, jush bihu të adhim al asnami bis sujudi, bis sujudi leha, vë të karru bi leha. Edhe të regon arsyën pëse e ka ndalu këto pejgamberi, ose pëse i ka malkua të cilët e bojnë këtë veprë. Nga se thotë, mi vequ varët, me kryerën e namazit tek ato, pra me shku edhe me vequ. Me shku me adhuru, me kryerën e namazit si në adhurim tek varrë. Tëtë kjo i përngjason madhrimit të idhuve që ja kanë bo më shrikt, po kër i kanë, ju kanë rënë sejsh dhe atyre. Dhe gjithashto, të thotë ata kanë kërku që përmes në sejsh ose përmes adhurimit tyre, mu afru tek ata idhuj. Ata edhe ai që shkon edhe adhuron Allahun subhanahu teala ose ndërton xhami ose ndërton faltore, po në bivara ai për ngjason mushrikëve thot. Ashtu që i kanë madhruar thot ata idhujt e tyre, edhe këta shkon, edhe ky po shkon apo i madhron ato vende. Po i madhron varret edhe ato që i ndërtuan bivarën. Wa qad ruwina anna ibtida' ibadati al-asnami ta'dhimu al-amwat. Thot edhe janë hadithe të sakta që na kanë transmetuar neve që fillimi i adhurimit të idhujve ka ndodhë për shkak të madhërimit të vdekurve. Po kur njerëz kanë filluar mi të i kalu kufit në madhërimit të vdekurve, atër kanë kalu në adhurimin e idhujve. Pra që kemi shmjeguar ndërsit e kalume që pastaj kanë gdhënë dhe kanë bo figura, statuja, idhuj në formën atyre të vdekurve, në fillim e shqim ja kujtu adhurimin që kanë bo ata gjatë jetës tyre, e pastaj kjo i ka qudrë aty sa që kanë filluar mi adhuru ata idhuj. Andaj edhe kjo djetari madhë po e të regon këto, pse e ka ndalu pejgamberi sa, cilë është arsia? Dhe të arsia është se, filimi e adhurimi të tyre ka ndodhë për shkak se, njerëz i kanë madhru së parit vdekurit. I kanë madhru, po i kanë të ikalu kufit në madhrimin e vdekurit. Bi të khadhi suarihim, o të mësuhi biha, o salat e indeha. Qështë i kanë madhru, thët vdekurit? Thët duke bo figura, duke bo statuja të atyre të vdekurit, duke gdhendë. Pastaj thot kanë shkuar edhe në fërku për to. Po duke kërkuar bereqetën e tyre, edhe ka shkuar ju në fal, po i kanë kryer lutjet e adhurimit të tyre te ata idhë. Po ashtu shejhu i Islamit, Allahu mëshiroft, thot: "Wa amma bina al-masajid 'ala al-qubur, faqad sarraha 'ammatu ulama'i at-ta'if bi nahyi 'anha, mutaba'atan lil-ahadith as-sahiha." Qoftë se për kënd ndërtimet xhamive ose të faltorëve mbi varrë, do të shumica dietarëve, e gjitha grupeve thot e ndalojnë këtë gjë. Dhe duke punu me hadithet e sakta që kanë orën këtë temë. Asarraha ashabuna wa ghayruhum min ashabi Malik wa Shafi'i bi tahrimi dhalik. Thot edhe ndjekësit e mëdhebit tonë, pra mëdhebit Hanbeli, pra dhe thot mëdhebit Maliki dhe Shafi, këtë thot e prononcohen mjë të qartë që kjo është haram, është ndalume. Kal, wala rajbe fil katri bi tahrimihi. Thot edhe nuk ka kur farë dyshime, do të themi në mënyrë të prerë që kjo është haram, është ndalun. Pastaj i përmend hadithet rreth saj. Edhe në fund thot: "Fa hadhihi al-masajid al-mabniyatu 'ala qubur al-anbiya was-salihin aw al-muluk wa ghayrihim." Prandaj thot këto xhamia ose këto faltore që janë ndërtuar për mbi varrët e pejgamberit, ose njerëzve të devotshëm, ose për mbi varrët e mbretërve, edhe të tjerë thot. "Ta ta'ayyanu izalatuha bi hadmin aw bi ghayrihi." Është obligative që ato të largohen. Po nëse duke u shkatru, duke u shembo, ose në mënyra tjera. Hadha mimma la alimu fihi khilafen bejnë në ulema il marufin. Thot, unë nuk di që ka më spajtime. Rëdhë djetarën këtë qështje. Po këtë janë, kanë një zëshmëri, kanë pajtu shmëri të plot në këtë qështje. Gjithashtu dhe Ibn Kajimi, Allah më shërof thot, jegjibu hedmu l'kubabi e leti alil kubur. Thot, është obligim që shkatrohen apo të largohen kupollat që ndërtohen për mbi varre. Lianha usiset ala ma'siyati ar-rasul, nga sa ato janë ndërtu në mëkat ndaj pejgamberit sa ose. Po baza, origjina e ndërtimit tyre është mëkati, mosbindja ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi. Kuptohet, do të mos më kesh kuptuar fjalën tonë. Ata ai që e ndërmer këtë hap, do thotë shkatrimi i tyre është kur ekziston xhilafeti apo shteti islam. Do thotë jo individët, jo personat e caktuar. Qase do thot udhëheqës është ai i cili e ka në dorë udhëimin për mirë apo ndalimin nga keqja. Pastaj Imam Shafiu thot: "Akrahu an yu'azzama
مخلوقën. Do të në urrej. Pra qëllimi për fjallit të imam Shafiut rahimahullah, kur thotë urrej, është që ndalon këtë gjë. Pra kërraha urrejtja në këtë rast është ta e pa qëllimin e tahrimit, pra ndalesës. Do të në urrej që të madhrohet ndonjë prej krijesave. Hatta yuj'ala qabruhu masjidan. Do të madhrohet deri në atë mos sa që varri i tij të shndrohet në xhami ose faltor. Pse thotë urrej këtë gjë? Thotë me khafat al fitnati alayhi, nga se thotë ekziston frika që njeriu mos provu në këtë çështje. Wa ala man ba'dihi min an-nas, do të thotë që vijnë pas tyre. Po qëllimi mos provu është me rënë fitnë edhe me fillu mi adhuru ata nga Allahu subhanahu wa taala. Çu shkon? Po këto hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu thotë tustahul kuburu wa la tubnu wa la tubna wa la turfa. Thotë varret duhet të bëhen rrafsh në sipërfaqen e tokës. Ja nuk lejohet ngritën apo ndërtohet diçka mbi to. Wa takunu ala wajhi al-ard. Pra varet do të jenë në rrafsh me tokën, pra si përfaqe e tokës. Gjithashtu, një grup, ose pjesë e madhe për shafive, kanë ordnu, pra kur kanë qenë gjëkatës në vendin e tyre, që ato ndërtesa që kanë qenë ndërtume për në vini varrejës që ka pasemi në korrafe, do thotë gjitha do të shkatrona, apo gjitha do të shembe. Për ty në është Ibnul Gjumejzi, pra për këty në imamve të shafive, po ashtu është një tjetër që quhet Dhahir al-Tazmini dhe të tjerët. Po janë ima, për imamë e Shafiut që e kanë dhënë këtë fetva. Po ashtu Qadi, po gjykatës i njërë që quhet Ibn Kajj, thotë wala yajuzu an tujassas al-qubur. Nuk lejohet kurse që të suvatohen varrët, po të lyhen, gëlqërosen e kështu me radhë. Wala an yubna alayha qubab wala ghayr qubab. Sa gjithashtu nuk lejohet që ndërtohen mbi to kupolla apo diçka tjetër. Wal wasiyatu biha batila. Sot e nëse ai lën testament, amanat që më ndërtu, sot kjo është e kot, pra nuk i dërgohet, nuk i shohet në vend amaneti i tij. Prandaj edhe dietari Nur al-Adrui thot wa amma butlanu al-wasiyati bi bina al-qubab wa ghayriha min al-abniyah al-azima wa infaq al-amwal al-kathira fala rayba fi tahrimihi. Sot sa i përket porosisë ose amanetit, kur dikush e lën, që mbi varrin e tij më ndërtu kupolla, apo më ndërtu diçka, një ndërtesë e madhe, pra që më shpenzu pasuritë shumë të në këtë gjë, këtë çështje thotë nuk ka dyshim që kjo është haram. Thotë, wa jazama an-Nawawi, edhe për këtë gjë, mënyrë prerë ka thonë edhe Imam Nawawi në librin e tij në Sharh al-Muhaddab. Pra ka thonë që është ndaluar me rrepsish që ndërtohet diçka ose në mënyrë përgjithshme diçka mbi varre. Pra asgjë nuk lejohet më ndërtu mbi varre. Edhe këtë përmend edhe në komentet që ja bën Sahih Muslim. Pastaj Kurtubiu, Allahu më sheroft, kur flet rreth hadithit Xhabirit radhiyallahu anhu, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka ndaluar an yujassas al-qabr aw yubna alayhi, që suvatohet varri apo ndërtohet diçka mbi to. Thotë, me dhahiri hadhe il hadithi, kale Malik. Thotë, në basë këti hadithi, në kuptimin e dukshëm, që ashtë më tina, e ka thonë edhe ima Maliku, pra ka mendimin e ti që nuk lejot kërse si ndërtohet i shkam bivar, apo që të lyhet, suvatohet varë. Va kari helbina, va lëgjës alel kubur. Thotë edhe ima Maliku dhe thonë që është me kro, pra është e ndalume, që ndërtohet apo suvatohen varët. Va kad e gjazehu gajruhu. Sa të disa tjere kanë leju këtë gjë. Wa hadha al hadithu hujjatun alayhi. Mirë, po këtë ky hadith është argument kundër tyre. Pra ata që të kanë lejuan janë prej disa fuqahave më vonshëm që shkojnë me shkallën inshallah. Ose në këtë dres ose ndërsh në nash. Po këto nuk e kanë thonë fuqahat e mëhershëm. Disa prej fuqahave më të vonshëm e kanë leju këtë gjë. Wa wajhu an-nahy 'an al-bina'i wa at-tajsisi fi al-qubur an dhalika mubahat. Sa arsyeja pse është ndaluar suvatohen varët, apo ndërtohet diçka mbi to, thotë se kjo spori ka saltanet. Thotë, u istima'u zinati dunya fi awwal manazil al-akhirah. Thotë, do thotë bukuritë e kësaj dunjaje po i përdorin në banesën e parë të ahiretit. Pra banesën e parë ku zbret njeriu të ahiretit është varri. Thotë atë, thotë po i shpenzojnë pasuritë shumë që të kësaj dunjaje që mi zbukurua ato. Mirë, po nuk ndalin me kaq. Kjo është një prej arsyeve pse është ndaluar. Sa e dytë është, po tush bihu biman kana ya'budu al-qubur wa ya'dhimuha. Sa të përngjason atyre që më herët popujt e mëshirë i kanë adhuru, i kanë madhuru dhe i kanë adhuru varrit.
وباعتبار هذه المعاني وبظاهر هذا النص ينبغي أن يقال هو حرام كما قال به بعض أهل العلم. Thotë duke marë parasysh konsiderat këto domethënie, këto kuptime, pra këto dy gjëra, shka ndalohet me ndërtu mbi varrin, pra para është i përngjason atyre që i kanë adhuru varrin, pra ka qenë shkak arsye që ata pasaj merron shirk të madh, thotë edhe për arsye se shmenzohet pasuri në vendin ku nuk duhet, pra në vendin e ahiretit, po shfrytëzohet pasuria e kësaj dhunjaje, vendi i parë i ahiretit ose banesa e parë, dhe për shkak këtyre dy, për shkak këtyre kuptimeve, thotë mirë, po edhe vetë teksti njërë të prejre ndalën këtë gjë, pra hadithi i pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, të atëherë duhet që çdo kush, të thotë pa me dyshim me thonë që kjo gjë është haram, është e ndalume. Të qysh kanë thonë shumica djetarë. Më kalli ibn Rushd, të edhe ibn Rushd i ka thonë, kërihe malikun el binali el kubur, wa gjaali el belata el mektube. El belata el mektube. Thotë, ima maliku e ka ndalu dhe ka po të rrujerë, që me ndërtu diçka mbi varr, edhe me vendosat pllakën ose rrasën e varrit ku shkruhen diçka, po ku shkruhet emri apo mbiemri apo data e lindjes së kështu me radhë. Wa huwa min bid'i ahli at-tawl. Ahdathuhu iradat al-fakhr wal-mubahat was-sum'a. Sot kjo është bidatave të njerëzve të pasur. Po njerëz që kanë pasuri, që kanë pas mundësi me bë këtë. Sot ata e kanë shpik këtë gjë, që është më lart, duke tregu saltanet. Duke dosh mu fry, mu lavdrun dhe i tjere. Edhe për shkak të famës, të reputacioni, më thonë që dhe thotë varë i filan familjes, sa shumë e kanë ngritë dhe kanë ndërtu. Ua hua mi me lehtë të lafe fihi. Thotë kjo është një qështë që nuk ka më spajtime me zdjetarë. Por kete ndaloni edhe rejnë këtë gjë. Edhe zëllë i jo, në libën e ti në shërën kënë, thotë, ua ju krahu enju bëna alil kabër. Është ndalume që ndërtojë të shkam bivarë. Kërse në libën e kholasa, thotë, ua la ju gjasë sësul kabru, ua la ju tim. A nuk lejot kërsëse, suvatohet varë, a dhe të thot të lyhet me lash, pra të zbukët në formë ndërtimit. Pa lojur fa alehi bina, dhe nuk lejot ngritën të një ndërtes me ta. Pa është edhe, Kadhi Khan, që është pi hanefive, e ka ndalu që ndërtohet varë, në të shkambi varë, apo të suvatohet varë. Thot edhe argument për këto është hadithet e pejgamberit, sa thonë cilat e ka ndalu këtë gjë. Pra ka ndalu suvatimin apo ndërtimin mbi varr. Edhe na dim që të hanefit, kur thuhet diçka është me krosht të urryer, atëherë qëllimi është kerahet ut tahrim, pra urrëtia e haramit, e ndalesës, pra që nuk lejohet kurrësi me bë ato. Po kerahet urrëtia e cila vjen karshi apo përball obligimit ose lënies të obligimit. Pra i cili e vepron këtë gjë është një sikur kur e lën një obligim. Pra që ka bëjë gjuna, ka bëjë mëkat madh. Edhe këtë e përmen Ibn Nujejmi në libën e tina Shahrul Kunz. Shahrul Kunz. Pastaj, ka orë edhe janë edhe disa fjallë të Shejhul Islamit, se vetë flasën në këtim, mirë po, na inshallah sonë të po mjaftojmë e kash, e ndërësën e kalumë vazhdojmë, ndërësën e ashëm, inshallah, do të vazhdojmë lecu këto fjallë të Shejhul Islamit, edhe, do thotë, disa qështje tjera që në kanë betë, a janë ndërlidhura me këtë temë, por me këtë hadis të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.